Vion të jetë rënduar situata tek përroji oblikes në njësinë administrative anë Amalit, si pasojë e hedhjes së pakontrolluar të mbeturinave. Sasi të mëdha plastike, mbetjesh inerte dhe të llojeve të ndryshme kanë mbuluar shtratin e përrojit, duke krijuar ndotje masive dhe duke dëmtuar pamjen natyrore të zonës. Shkak kryesor mbeten banorët e papërgjegjshëm, të cilët vazhdojnë të hedhin mbetje pa kriter, duke ndotur krejtësisht zonën. Situata shqetëson banorët, të cilët kërkojnë masa të forta dhe penalizime për ndotësit. Përbes, s'kam punë kënaj se rrinj atje larg, po është pa pislek është. Me po kush është turp. Kazanat janë, tana po njerëzit janë pa ndërgjegjshëm. I hedhin ja. Ç'a më bë? Vini pësojnë? Unë nuk shoh gjë se në fakt dal rrallë kënajna. Se i pastrojnë a gjave të shkur, dal shafikit pislekit u pari. Po zgjidhja, administratori i zonës, do të më shku familje për familje, se familjet i hedhin. Unë nuk vi vetë prej dikum tjetër ose ju prej qytetit e me hedh. Edhe me bëj pastrim, në aksion, në gjao. Po gjubitje me pa personin që i hedh, gjoba është e mirë, disiplina është gjoba. Që mi thonë gjithë kush ka atë ndërgjegjen e vetë. Për rrëth e hodhin, kush ka mi hedh? Ata, palaci. Në i blokohet pisleku, gjegjen e vetë. S'kena shëthuj. Shiri vetë. Desha ta vinë ka i herën me pasu ta koshat dhe ta gjanat, por ja se i shkojnë vinë shpesh. Bashkia Shkodër ka ndërhyrë disa herë për pastrimin e zonës dhe largimin e mbetjeve, por pavarësisht këtyre aksioneve, problemi rikthehet sërish.